situatë. Po, zotëri Kastrati, në fakt ju e përmendët që pyetjet e zyrtarëve sërb vazhdimisht kanë qenë për politikën, po ashtu edhe për UÇK-n. Cilat ishin ato më konkretet? Për shembull e përmendët vetëvendosjen dhe Fatmi Limajn. A ju pyetën edhe për figurat e tjera? Po, tash, te unë, në momentin që dëshironin me hy në këto pytje, unë ju të regoja që unë nuk e kam dërmend në full, të faktën edhe pa qenë avokati dhe një drejtat e mija. Ndërko, ata për disa kohë nuk bisedonin, nuk falin, pas dikur rrët 30 minuta, është prap u mundonin me u rikthy, po asniherë nuk ka ndodhë që me vazhdu me hi ma shumë diskutim e që me pas edhe pyetje tjera më shumë. Pra nuk ishte ndonjë emër tjetër nga zyrtare që përmend? Po, ata fillojnë me këta dhe nëse e shohin që ti ke, që me thonë, nga dishmëri me fol, me u përgjigj, ata kanë me vazhdu ma tutje. Unë, do dhe për kohën që kam qeni ndollur, asnjëherë nuk kam pranu kur kam fillu me hymë pyetje të tila edhe rrjedhimisht nuk ka pas ma shumë pyetje se këto që janë relevante. Derisaj gjithë diskutimi për sa më shumë se 2 orë që ju qëndruat aty të vendi ku ju ndalen, u bën gjuhën angleza apo jo? Po, ata fillimisht kur kanë ardhur, policët që më kanë ndalu e kanë njohë gjuhën shqipe, me siguri janë shqiptar nga Lublina e Preshevës. Kur ka ardhur ky personi pa uniform, prezencë tyne më ka pyetë a njeh gjuhën serbe, i kam treguar se jo, atë më ka pyetë a njeh gjuhën angleze, atë i kam treguar se po. Dhe ata bisedën keq që e kemi zhvillu me këta dy persona pa uniforma, pa asnjë shenjë identifikuesi që nuk jam prezantu, ka qenë gjuhën angleze. Zotëri Kastrati, ju e përmendët pak këtë pjesën që